Zbulimi i varit të Tutankhamonit nga një arkeolog britanik në vitin 1922 e ktheu atë në kryefjalën e arkeologjisë së Egjiptit të lashtë, Howard Carterit. Ju deshën 6 vite gërmime për të zbuluar vendvarrimin e faraonit të ri, që u nda nga jeta më shumë se 3000 vjet më parë. Carter e zbuloi vendvarrimin të paplaçkitur. Brenda varrit ishte një thesar të çmuar me më shumë se 4500 objekte mortore dhe qindra kilogram flori. Gjatë mbretërimit, i cili zgjati më pak se 10 vite, Tutankhamon dështoi të linte shenjë. Faraoni i dinastisë së 18, ai ul në fron në vitin 1333 para lindjes së Krishtit, aso kohë ishte vetëm 9 vjeç. Ai e pasoi mbretërinë nga jati Akhenaton, prej të cilit trashëgoi besutnjitë hyjnore, me të cilat ai kishte zëvendësuar fen monoteiste që i kushtoi diellit. Pas vdekjes, pasardhësit e Tutankhamonit jashtë duken sistematikisht emrin nga mbi shkrimet historike apo pema gjenealogjike mbretërore, a thua se ai nuk ekzistoi kurrë. Historianët mendojnë se kjo ndodhi për shkak të reformave radikale që ai donte të implementonte. Edhe varri i tij nuk është ai që ishte parashikuar të kishte. Ai ishte i vogël dhe i pazakont për një faraon, madje nuk ishte përfunduar kur Tutankhamon u nda nga jeta. Ai kishte shëndet të brisht. Shkencëtarët kanë zbuluar se ai vuajti nga një frakturë rënd në këmbën e majt, teksa vite më vonë u prek nga malaria, u vdiq kur ishte vetëm 19 vjeç. Më shumë se 33 shekuj pas mbretërimit të tij, Tutankhamon është kthyer të jetë i paharrueshëm në histori, me gjas, më shumë për shkak të maskës mortore preferiri që mbante sarkofagu i tij, mask që tashmë është simboli i fuqisë që kishin dikur faraonët e Egjiptit.